mësime, që ishte dhe shumë emancipuar, me shkolluar. Dhe kjo e bëri qytetin edhe të mbrojtur nga pushteti komunist deri në 54-ën. Interesant. Në 54-ën, një pjesë e madhe e familjeve të qytetit, dhe më shumë po ndoshta mbi 14 veta, duke përfshirë edhe një iniciativë të tezës mamas sime bashkë me maman time, të cilën e kishte birsuar ajo maman time se s'kishte fëmijë, u bën gati për t'u aratisur. Në fakt aratisja nuk do të ishte politike, të them me bindje se nuk që e tillë. Aratisja do të bëhej sepse kishin mbetur gratë dhe fëmijët në qytet dhe 90% të burrave ishin në Amerikë. Dhe ato nuk pranonin të shkonin të jetonin në Amerikë, se jetonin shumë mirë në qytet me rrogën që merrnin burrat e tyre. Dhe burrat e tyre tash unë e quaj aq të vështirë udhëtimin e tyre, sepse nga qyteza në Durrës, nga Durrësi në Itali, dhe pastaj gjyshi mamas, nga mamaja më ka vdekur rrugës për në Amerikë, dhe mama ime as nuk e ka njohur, as nuk e di ku ishte vari vet. Kështu dhe shumë qytetar të tjerë, dhe shumë kandidat emigrant të tjerë që shkonin në Amerikë, por në fakt amerikanët ku shkuan, jo vetëm që dërguan shtëpi që rritën tokat gratë e tyre, bën shtëpi shumë të mira, dërguan deri fara lulesh, vjen në qytet, qyteza lulëzonte nga lulet. Biles disa lule që unë i kam para të rëpërshë e vogël, i sildin nga Amerika fare të luleve. Sildin Amerikë para që bën gjithë ambjentet komunitare, qyteza që e tëra me kaldrëm, qyteza kur dilje bën kishën e fshatit, një kishë shumë të bukur që quhet Shënkolli, një kishë më të vogël që quhet Shënthanasi, që sundon të kodrën e fshatit, dhe po të dilje në Shënthanas, shifje një fshat elitar, që qatit ishin njësoj me rasa guri, shpit ishin, ishte përtet një fshat që më mjen mirë dhe kure të regoj se do t'i kemë bërë që të zarët me flet. Unë do kaloja pak, të regoj njërë cilët janë këto pjestarët e fotografis. Po të mbaroj këtë aratisjen për mantime. Dhe në 54-ën, ndodhi një aratisje shumë e madhe nga qyteza. Pjesë e cilës nuk u bë dot mamaja ime me tezën, sepse duke qenë se në shpinë e tezës mamas sime kishte qëndruar vitokapoja gjatë luftës, pjesa tjetër e fshatit mendoi se kjo mundet të bëj pjesë në një spionimi. Do t'tregonte. Do t'tregonte që ajo do shkonte ke buri vet. Dhe natën që u aratisë nuk e lajmëruan tezën mamas sime. Kështu që ata u aratisën dhe teza mamas sime u internua, për bëri një letër si që kam dëgjuar, se isha shumë e vogël, Vito Kapos, dhe ajo së mendon të kur që teze ime mund të ishte një nga këto që mund të aratisej, dhe ne një vetëm 6 muaj në internim, dhe fshati u rrethua me një klon me rrymë elektrike, që të mos guzon të njeri, me toka të buta, dhe ndërkoj ishte pastaja më në fokus të sigurimit dhe më të kontroluar se sa para 54-ës. Kështu që babi e kishte shumë era kur u kthyej gjyshim, se kështë shumë me rakë se gjyshi historinë, se lëvdon të shumë Amerikën, po unë kur vija në qytet, nuk qa problem se në zdo shpi që vija më tregonin fotografi që sa për këshinan nga Amerika, pako që dërgonin gjyshrat e tyre, kështë që ati e flite i lirë shumë për Amerikën, po kur vija në kortë kështë shumë me rakë, asje nuk kam folur për Amerikën në shkollë, qëpse kam qënë shumë e vogël. Sa u aratise në 54-ën paka shumë? Ndoshta një 13-14 veta. Dhe familje që ata lanë... Kryesisht gra, jo kryesisht, po ndoshta ishin të gjithë gra dhe fëmi. Dhe të gjithë shkuan në Chicago, nga Greqia, se kishin ardhur burat e tyre i pristin po thuaj se në fshatrat kufitare, ndoshta dhe me dokumenta gati, për t'i marrë me vete se ishin të gjithë me pashaporta... Jo, kishin komunikim që në organizimin e kësa iki, apo kishin një loj komunikimi të heshtur? Është qëtje shumë interesante, po kam i den që dikush ynte edhe dilte në fshat. Fshati ishte shumë afër, biles për e them që kur burat e fshati dërgonin para, në fshatin tonë punonin më shumë arat, grek nga fshatrat në gjitur. Po, dhe kur kam shkuar pastaja, se kam qenë për specializim dhe kam takuar gjithë dajet e mamasime, se pjesa me madhe qytetarve u bënde shumë të sukseshëm në Amerikë.
Ti ke shkuar, ke takuar pas ta më mbrapa. I kam takuar se kam qenë për specializim në Ameri. Kam qenë prerë të parë, kam qenë zvëndës rektore, kam zbritur më 20 janar të 97-ës në Amerikë, se vajta si international visitor për të vendosur kontakte me disë Universitetit Tiranës dhe Universitetet Amerikane. Ishte dita inaugurimit të Clintonit prerë të dytë president. Dhe Washington ishte bërë aq i bukur, sa unë kur zbrita me atë